është nder dhe kënaqësi për drejtorinë e përgjithshme të arkivave që tashmë është pasuruar me një fond të veçantë të Ismail Kaderes, dorëshkrime të rralla të cilat shkrimtari ynë i madh kombëtar i ruante shtëpinë e vet, i ruante dhe në fakt e kanë shoqëruar kudo ku ka shkuar, në Francë, në Durrës apo në Tiranë. Dhe dua të falenderoj veçanërisht familjen e shkrimtarit madh, zonjën Gresa, zonjën Elena, zonjën Besiana, të cilat vendosën që t'ia besonin drejtorisë së përgjithshme të arkivave ruajtjen e kësaj pasurie deri në çastin që do të vendosin se çfarë do të bëhen me të. Të gjithë këto dorëshkrime tashmë janë pjesë e drejtorisë së përgjithshme të arkivave për ruajtje, për restaurim dhe për digitalizim, si një hap i rëndësishëm për të mos pasur asnjë lloj problematike me humbjen e pasurive të mëdha kombëtare. Në këto vite, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave ka pasur durime të personaliteteve të mëdha të historisë sonë, që nga Lazgush Poradeci tek Raufico e kështu me radhë, dokumente të cilat përndryshe do të ishin të strukura në senduk që ruhen me më shumë dashuri se sa këtu, por që ruhen me më pak profesionalizëm se sa këtu. Dokumente të cilat ruhen me nostalgji, por që mbesin deri diku pastaj të panjohura për publikun dhe për studiuesin. Kështu që është nder dhe kënaqësi edhe një falënderim e veçantë për zonjën Gresa Kadare, e cila ishte nismëtare për dorëzimin për ruajtje në procedurën e ruajtjes, restaurimit dhe digitalizimit të këtyre dokumenteve në Drejtorinë e Përgjithshme të Arkivave. Me këtë rast, unë dua të bëj një thirrje të gjithë personaliteteve të cilat kanë dokumentet e paraardhësve të tyre. Sërish, ne nuk do t'i ruajmë me dashurinë dhe nostalgjinë që i ruajmë pasardhësit, por i ruajmë me profesionalizmin dhe me garancinë që këto dokumente do të mbeten për jetë, që ka një rëndësi madhore kur vjen fjala për figura të cilat nuk jetojnë gjatë jetës së tyre vetëm, por jetojnë për jetë, jetojnë sa ekziston memoria kolektive kombëtare. Shumë faleminderit, zonja Kadare. Desha t'ju falenderoj juve personalisht për mirë kuptimin që gjetëm dhe për mirë besimin reciprok, sepse nuk është gjë e lehtë të marrësh një iniciativë të tillë. Ismaili në Paris, para disa viteve, janë afruar plot institucionet të huaja, që ushin franceze, Universiteti Sorbonës, Akademia e Francës, Bibliotekë François Mitterrand. Ata donin të merrnin plotësisht ose pjesërisht një pjesë të arshivave, sigurisht me mendimin e Ismailit. Erdhi dhe një propozim shumë interesant nga Universiteti Princetonit në New York. E shikoja që Ismaili hezitonte, ishte në më dyshje, diçka e pengonte dhe nuk ka dhënë përgjigje të qartë. Unë i thash, po si e ke menduar? Më vonë, në diskutim midis ne të dyve, çfarë do të tamam të bëhet me arkivën tënde? Pse nuk shprehesh? Pse nuk të marrim një vendim? Se arsye të ndryshme, humbasin gjëra. Nuk di, thash, duhet të bëj, sepse unë dua që arkivi të kthehet në Shqipëri. Por, nuk di cilit institucion t'ja besoj. Dhe kjo ngeli kështu. Ai nuk dha përgjigje të prerë, po unë në mënyrë subliminale vendosa me iniciativën time t'ja plotësoj këtë amanet duke ju bërë juve besimin total. Pse edhe një herë është shumë e vështirë ti besohet qoftë një institucion i serioz, kam asnjë kritik, gjëra kaq të vëra. Unë jam shumë e prekur personalisht pas në zyrën tuaj dhe ma kanë shpjeguar, ishim para disa ditëve në Berat. Kodik të Beratit prehen këtu gjithashtu. Më emocionon ideja që dorëshkrimet e Ismailit do janë në shoqëri të mirë, do janë pranë kodikëve të Beratit. E në një farë mënyre, ndoshta eksagjeroj, po në mënyrë subjektive, më duket sikur janë këto kolonat e një tempulli tonë të përbashkët që është trashëgimia kulturore e shqiptarëve që duhet me një fjalë ruajtur, dhe jo vetëm ruajtur si një qenie balsamosur. Unë shpresoj që në një kohë të dytë arkivi do lejoj aksesin e studiuesve, kritikëve letrar, studentëve të letërsisë ose studentëve në gjithë anët të vinë ta konsultojnë, ta studiojnë edhe ta mbajnë gjallë arkivin. Nuk është një qenie balsamosur. Pikërisht. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.